reporteri ose gazetari ta ulant koplikaj do gjithani të kërkora që që e shuaj të jo më kote reporteri këmbulljes dhe kura jo së lartë profesionale. Angel Seriani do të bëndare në qëmimit për ta ulant. Kënaqësia ja për këtë çmim të Aulandit, sepse ky është një gazetar i tre cilësive, është gazetar lokal, gazetar kombëtar dhe gazetar ndërkombëtar. Emri i tij lidhet me histori më të fundit të gazetarisë, që është historia e Antim Berishës, e atij fëmijës që shpëtoi nga kampet e ISIS në Siri. Urim e suksese. Bravo, bravo. Bravo. Në ratë një tjetër taula. Ta marrës për si për. Këj një gjërë, falem dhe jesë shumë. Falem dhe jesë. Falem dhe jesë. Falenders, falenders gjithve, Unionit Gazetarëve për vlerësimin. Në fakt, këtë çmim ndoshta duhet të ishte ndarë tresh, po qëse të dy kolegët e mi ishin shqiptarë, pasi mendoj që kemi bërë një punë të jashtëzakonshme për sjelljen e Albinit në shtëpi, bashkë me, po i nominoj këtu, Luigi Pelazza, kolegu im me cilin bashkëpunojmë shpesh, dhe Osvaldo Verri, një autor historik i emisionit KJN-e. Do dua t'i falenderoj shumë edhe ato të dy për këtë reportazh që kemi realizuar, që punë, nuk është vetëm një reportazh për jetën e fëmijëve shqiptar atje, por me këmbullje arritëm të bindim autoritetet që ai fëmijë duhej marr nga ai kamp. Gjithashtu shfrytëzoj rastin të bëj edhe një thirrje, pasi kuptohet ndodhi një tragjedi e madhe në Shqipëri dhe le të themi vëmendja u ndërprek për ata fëmijë që janë atje. Por duhet të rikthejmë vëmendjen edhe një herë tek më shumë se 30 fëmijë që ndodhin në atë kamp për të bërë të mundur kthimin e tyre sa më shpejt në shtëpitë e tyre. Faleminderit gjithëve dhe përfaqësohemi më shpejt së bashku me gjithë kolegët e mi. Faleminderit Aulan.